të nderuar qytetar, të nderuar media, sot jemi këtu për ta vërtetuar atë që gati 2 vjet ne e potencojmë, e thuajmë, por hasim në vesh të shurdër. Më thonë, ne para 10 ditëve kërkuam asistencë nga policia në kuadër të aksioneve të cilat i bëjmë për pastrimin e qytetit nga, më thonë, pastrimin e hapsirave të komunës së Tetovës nga, mos e them, uzurpator, po policia neve ditën e premte na dërgoi një letër në ora 15:50 që të mos kemi mundësi as të japim përgjigje se nuk do të kenë mundësi të vinë të na asistojnë. Edhe ajo që rasti të jetë edhe më absurd, më thonë, arsyeja është se nuk kanë mundësi të vinë të na asistojnë për arsye sigurie. A mund të paramendone, dhe me thonë, një institucion që është i obliguar që t'i siguroj qytetarët, t'i siguroj, t'i them, institucionet, ata nuk vinë në një aksion të një institucioni shumë të rëndësishëm, si që është komuna e Tetovës, për shkaqe sigurie. E shtash, une i bëj thirrje këtu, apo e pyes drejt për së drejti edhe ministrin e punëve të mbrendshme, Oliver Spasovskin, a ka dieni në lidhje me këtë, që sot do t'u shpërndaj edhe juve, me thonë fletën të cilën, apo njoftimin të cilën na ka dërguar policia e Tetovës, se nuk kanë mundësi të na asistojnë në këtë aksion për pastrimin e qytetit, për shkaqe sigurie. Kjo për ne është absurde, edhe njëherë kjo e vërteton se qeveria e Artan Grubit edhe e Kovacevskit e bojkotojnë edhe e sabotojnë komunën e Tetovës. Kjo ishte arsia se pse uftuam. Une, duke e shfrytzuar rastin, i falëndroj gjithë ato pronar që realisht edhe në ndihmuan që ta pastrojmë edhe nuk rezistuan, se ka pat mundësi edhe të skaloj situata, po me gjithat, komuna është e vendosur që të pastrojnë gjitha hapsirat publike të cilat janë të uzurpuar. Kjo është pra person. Nuk kam numër sakt, nuk jam i përgatitur për momentin, mendoj se një 6 janë të hekura, edhe një 15 janë që duhet të dislokohen. A ka pas Jo, u falëndrova, do të thonë, unë edhe pronarve që nuk rezistuan, që ka pat mundësi edhe të skaloj situata, e shifni, nuk ka asistencë, po komuna, apo të them këshilli i komunës të Tetovës është e vendosur, ka pru vendim që të largohen barakat. Kryqi ka vendim për prishje. Kryqi ka vendim për prishje. U është dërgu, kur do prishet, shtash në Tetovë, kemi afër 5.000 objekte të cilat kanë vendim për prishje. Ne e shifni se mundohemi të punojmë, edhe kur do vijë rendi, ajo është. Kjo nuk më varet vetëm prej komunës për të hapë rruga, do me thonë, këtu edhe me thonë, policia të i them, apo policia e komunikacionit duhet të bëhat elaborat, a do të jep leje për të hapë rruga, jo, do me thonë, nuk më varet vetëm prej komunës kjo. Ju falënderit.